Në Macedoninë e Veriut, 120 qytetarë kanë humbur jetën nga aksidentet e ndryshme në rrugë në 3 vitet e fundit. Ministria e Punëve të Brendshme ka shqiptuar 250.000 gjoba për qytetarët të cilët nuk kanë respektuar rregullat në komunikacion. Qytetarët shprehen se jo çdo herë është gjoba që vozitësit të vetëdijësohen, por edhe ngritja e vetëdijes se nuk duhet të vozitet në gjendje të dehur dhe me shpejtësi të lartë. Ja po lëse poshtë rregullat, këto është çdo gjë aty kësh. Po ja para ka të shto. Para ka. Para ka se poshtë, pa edhe bes konsumirën na në dozvolën substancë këto. Gjoka më pa alkohol. Ina në golemit të pritshini beshë i brzinat ato. Pa brzinat të ato, ato ti opiati brzinat të doja sama, ato do. Treba se vnima, va. Pa brzo do vozinja u sekoj slučaj. Pa i do čovjekot. Дисциплина треба малце поише. Со дисциплината автоматски ке се ако постои да кажеме казни и така да луѓето ке се здат. Има 250.000 казни само за една година. Дали со казни би ги намалиле овие жртви да речеме? Па друго нема. Друг начин е тоа, тоа е едини начин како може да се спречи. Па и свеста треба, веројатно треба да се разговара. Поисе се луѓе, сите се брзаме. Во една криза сме сите. Пеш ке гледам семафора тако отворен, ке си поминам, ако не е, ке си чека. Па да внимава се, шо да правам. Сега гледам на пешачки, ми застанува. Може се погодиле некои шо се асални, нели? Ке ми застанат, ке си поминам. Така да секој ден излегувам, еве сега сум скочила, по кој ден кога и така. Па да внимава шо да направам, да не пијат алкохол, да не пијат други работи и така. Në vitin 2020 në komunikacion në vendin ton kanë humbur jetën rreth 60 qytetarë. Në vitin 2021 ky numër është rritur në 65 qytetarë, ndërsa në vitin 2022 kemi rreth 63 qytetarë që kanë humbur jetën. Në Europë, vdekshmëria nga aksidentet rrugore është 40 të vdekur në 1 milion qytetarë. Faktor kryesor për humbjen e jetës në komunikacion sipas statistikave, në të shumtën e rasteve është faktori njerëzor, ndërsa më pas janë edhe kushtet e rrugës dhe gjendja e automjetit.